Zotë Zani, ky proces i dialogut me qeverin Kurti ka kohë zgjatë, ka pasur disa pika edhe kritike përgjatë kohës që kemi lënë pas. Sipas jush, a ka fituar Kosova pik në gjithë këtë rrugtim apo mbështetje? Nëse krahasojmë prej vitit 2010 dhe sot, ku fillimisht është kërkuar që Kosova të negocioj, që Kosova fillimisht e kundështoj këtë proces, pastaj filloj me dialogun teknik, kaloj në politik dhe sot flitet pra edhe për statusin e Kosovës dhe gjithë shka tjetër në atë proces të dialogur. Në atë periudh nuk ka pas sërt në institucionet e Kosovës. Në atë periudh, kur ka filluar dialogu, nuk kanë mundur qytetarët e Kosovës të luftojnë në shtetin sërb. Nuk janë njoftur vulat doganore, nuk ka pas menaxhim të integruar të kufirit, po të gjitha këtu sot i ki, e ke edhe kodin telefonik, si aspekt i marrëveshjes, e ki prezentimin e Kosovës në forume që sot e shohim pra flamurin e Kosovës në forume të caktuara rajonale apo ndërkombëtare. Gjitha pra këto janë efektet e dialogimit, nuk thënë se për gjitha këto është bërë një lloj kompromisi, por është një proces që momentin që futesh në negociata, nuk ka një napal fitoj gjithçka dhe tjetra se ndryshe nuk ka pse të biseduar. Unë konsideroj që edhe në të kaluarën ka pas disa lëshime, disa kompromise me vedije, me qëllim që të fitohet diçka ma shumë. Po mos të kishim fusnotën, sot nuk do të kishim asë në shkrimin e mesas, as nuk do të ishim në procese të ndryshme për të andarsuar në organizata rajonale apo ndërkombëtare. Por gjitha pra këto dekada që është duke diskutuar Kosova, ka pas lëshime, po ka pas edhe anë pozitive. Por për të përmbyllur gjithçka, duket që ka disa faza. Faza e parë ka qenë 2013 ku erdhi fusnota, patëm përfshirje në institucionet e Kosovës, në gjyqësi, polici, administratë dhe gjithçka tjetër, dhe prezentimi i Kosovës me fusnotë në organizata dhe në forumet e ndryshme ndërkombëtare. Faza në cilën jemi sot, pra një njohje praktike pavarësisë, se de facto dhe një asociacion në zbatim, dhe ndoshta faza e tretë me gjasë që aja njohja de jure do të mbetet tek atëherë kur dy vendet janë gati për të antarësuar në bashkimin evropian. Pra, edhe pse sot po flasim për një marrëveshje që e quaj unë para finale, mbetet edhe një proces dhe sfida të gjata deri të antarësuemi në struktura euroatlantike. Ndoshta tek atëherë kur janë të dy vendet pjesë e NATO-s dhe bashkimit evropian, problemet mes Kosovës dhe mes Serbisë atëherë mund të marrin fund.